Pra shikues të nderuar, rikthehemi në studio për të vazhduar më tutje me rrjedhën e emisionit. Tani do të ndërlidhemi me rubrikën më kulminante gjatë gjithë emisionit, edhe njëkohësisht rubrikën më të dashur për të gjithë ju, është rubrika me të ftuarin. Tema që sot do flasim është gjithashtu, sikurse ditën e kaluar, domethënë një temë shumë e bukur, për mua personalisht është një temë shumë e këndshme, për cilën dëshiroj që më shpesh ta diskutojmë. Do flasim për leximin, do flasim për në përgjithësi për bibliotekën si institucion, është vendi ku gjenden të gjithë librat, është vendi ku kemi marrur ndoshta librat e parë që në kohën kur kemi mësuar shkrimin dhe leximin. Por është e udhës se të jemi pak më së afërmi me këtë institucion, do të flasim për bibliotekën e Tetovës, për librat, për tituj, të cilët janë tituj më të preferuar në këtë periudhë, do flasim për historikun e këtij institucioni, edhe shumë detaje të tjera. Por të mos të zbuloj më tepër hollësi, është privilegj që sot të kemi në emision ushtruesin e detyrës së drejtorit të bibliotekës së qytetit të Tetovës, zoti Mahim Murtezani. Përshëndetje, mirëserdhët. Falënderit për ftesën që më keni bën që të jem pjesëmarrës në emisionin tuaj të mëngjesit dhe një faleminderim për gjithë stafin e televizionit Koha. Faleminderit shumë. Në fakt, do doni pak të flisni fillimisht për të bërë, domethënë, një përshkrim të punës tuaj që kur ju jeni, domethënë, pjesë e bibliotekës së Tetovës. Tash do bëjmë një rezime të shkurtër, sa themi kështu, timën personale. Unë jam i punësuar në bibliotekë, sa më kujtohet, ka fundi shtatorit të vitit 2002, domethënë, herën e parë që jam punë. Ndoshta muaj i parë i vitit 2002 që jam punësuar në bibliotekë. Ndërka që do donim pak të dinim përsa i përket historikut, do me thanë, të bibliotekës si institucion në përgjithësi, që kur datonë, si kanë qenë strukturat e kështu me radhë. Ta shumë, pas të dhënave që janë të shkruajtura për bibliotekën, biblioteka datonë prej vitit 1925, se meret e pare i ka, do me thanë, prej mbas luftës, vjetë, e kemi festu 65 vjetorin, dhe me thënë, të themelimit të bibliotekës. Në ato kone, dhe me thënë, bas luftës, në ato rethona, është themelu biblioteka, flitës e parafësisht me fillimin me 2000 libra e ka pa, dhe me thënë, që janë mbles prej njerëzve të arsimit të kulturës të asaj kohë, me një shpi private që ka qenë në atë kohë, po pas taj është me kalimin e kohës është transferu në shtëpinë që kemi qenë deri në vitin 2002. Në 2002 është bërë transferi i bibliotekës prej shtëpisë ku ka vepru, dhe me thënë, deri në 2002 kemi kalu të qendra për kulturë në qendrë të Tetovës, dhe me thënë. Në këtë kohë është bërë transferi, dhe me thënë. I ndryshimi i lokacionit, jo me dashën tonë, për shtëpia ku ishte biblioteka e vendosët me denacionalizimin, me ligjin për denacionalizim, i kaloj pronarit që e posedon të atë shtëpi, do me thonë, dhe ne ministria konkret u detiru që të gjej hapësira që të vendosët biblioteka ku aktualisht gjendemi edhe sot. Po, në base këtu në qendër të Tetovës, besoj edhe vendi është me i përshtatshëm edhe për leduesit, për antarët? Po, të thëmë dhe drejtën, do me thonë, efektin e pata, do me thonë, që së më afër të qendrës, lëvizja është me madhe, hapësira është diçka me e mirë, me e të i dukshme, edhe u vërejtën në ndryshimet e para që u bënë, dhe me thënë, në bibliotekë. Kjo, dhe me thënë, është periuda kur përmendimin tim filloj të lullëzoj, dhe me thënë, libri Shqipë në bibliotekë, edhe me numrin antarëve, dhe me thënë, filloj rritja. A janë kushtet ideale që punëm nësot në këtë hapsirë që jemi transferu nuk janë, do me thënë, mirë po rethanat janë të tila dhe ne jemi të detyrua dhe të obligum që të punëm që ati ku jemi, do me thënë, mendoj se edhe lexuesit në mirë kuptim, kanë mirë kuptim për punët që e bëjmë me ato kushtet që e kemi, ne jemi në disponim të lexuesve, mundohemi që të krijojmë obligimet që dalin prej nesh, që lexuesit të jenë sa më afër librit edhe sa më afër shërbimeve që ne i bëjmë për lexuesit. Përmendëm çështjen e punës, po doja pak të hynim domethënë tani në brenditë e bibliotekës. Si është zhvillimi i një ditë pune në bibliotekë të punësuarit? Tash të kthehem te përsëritja e pikës e parë, ndoshta diçka harrohet. Biblioteka tash është ndarë në dy sektorë.
Ndamja është bërë në vitin 1954, dhe më thënë sektori për të rritur dhe sektori për fëmi, që gjatë gjithë kësaj kohë ka vepru si ty sektor të veçan, po më të njëtin objekt, dhe më thënë. Puna në bibliotek, dhe më thënë, tash janë rritë sektore, dhe më thënë, sektori për të rritur për fëmi, është sektori i katalogizimit të libreve, është sektori që meret me shtypin ditore, dhe më thënë, edhe sektori administratës së bibliotekës qytetit, dhe më thënë. Do të potencoj edhe atë se biblioteka, ku isha të shtypit ditor, ne jemi të obligum, të asëm këshu kushtimisht, që gjithë shtypit që delë në Maqedoni, që ne të furnizohemi, dhe më thënë, shtypin ditor, javor, mujore dhe vjetor që i kemi, edhe gazetën zyrtare, dhe më thënë, në lezusit mundin me gjithë në bibliotekë. Pa. Kemi një ndryshim drastik të përfaqësimit të punësuarve shqiptarë në bibliotekën e fundit, nësa kam vërejtur. Mund në flisni diçka më tepër të në përshkruani këtë ndryshim, nëse mund të quhet? Po, të them drejtën, dhe me thënë, e përmend të periudën e 2002, kur jam punësuar në bibliotekë, i kam gjetur vetëm dy shqiptarë të punësuar në bibliotekë, që ishin me statut të regullum, pas taj ishim edhe në plus në tre punëtorë tjerë që u punësuar, për fatë, unë vetëm unë ngele prej aty, në ato dipë vazhdu në tjetër drejtim, dhe më thënë u bëmë tre, dhe më dheri në vitin 2008-2009, dhe më thënë, kur u bëmë ndryshimet, të themë, kushtimisht drastike në përfaqësimin e shqiptarve në bibliotekë. Në 2009 në punësuan edhe 4 shqiptarë, që u rritë numri, për në 2010 në plus edhe 3, dhe më thënë, kështu që numri e arriti atë që një institucion në të tofë duhet të ketë, dhe më thënë, krahasim me përfaqësimin që të bëhet në institucion. Me përqindjen, dhe më thënë, nuk ka nevoj të futemi. Ne jemi të punësuar në 16, prej aty në 16 dhe 12 jemi shqiptarë dhe 4 janë të pares tjetër, dhe më thënë, Maqedonë. Për këtë përqindje, për këtë avancim të palës tonë, dhe mësën të shqiptarëve të në përmë që janë punësuar në bibliotekë, e ka janë meritat e shumë faktorëve, dhe mësën, është puna e paloshme të përshënd, e ishë drejtoreshës, dhe mësën, që pa dashën e saj me përfundoj mandatin në gjysë, dhe mësën, me kontributin e saj, me punën e saj, me mundin, edhe me subjektin politik arritën që të bëjnë përfaqësimin adekuat të shqiptarëve në këtë institucion që flasim sot në emision. Po, dhe ka që përmendëm përfaqësimin e shqiptarëve në përqindje shumë të lartë, kemi edhe antarë shqiptarë shumë, tituj shumë të librave shqipë, me siguri që për masën është në interes, përse nuk i ndryshojt e emri bibliotekës, dhe me thëmë vazhdojnë të qëndroj emri Koço Racin? Ta është, ne si pikësinim gjatë gjithë kësaj periudhe në bashkëpunim me ishë drejtoreshën, dhe më thënë, edhe me drejtor tjerë nuk i lëmë pa i cekur edhe pa i përmend, që të gjithë kanë dhënë kontribut që këtë bibliotek të jetë në këtë gjendje që është sot, dhe më thënë, me përfaqësime, me libra, me antarë, dhe të potencoj, dhe më thënë, biblioteka është mjaftë mirë e furnizume me tituj të librave shqipë, maqedonisht nuk flasim, dhe më thënë sa gjithë kohën e to kanë qenë të furnizum, edhe të gjuve të uja, ne prioritet si institucione kemi pa, dhe më thënë që të zgjidhët problemi të punësuarve, që tjetë përfajsimi si duhet, numri lexuesve që të arrijet, ati ku mendojmë në që të arrijet, për pastaj dhe dalim, dhe më thënë, të ndryshimi e emrit. Të ndryshimi e emrit, për mendimin tim, do vije koha kur do regulohet ajo. Ne jemi në përgatitje e sipër që të gjejmë një formë në bashkëpunim dhe me koordinim me lexuesit, me të punësuarit edhe me institucionet adekuate që do merrim me këtë punë, ndoshta për një të ardhme të afërt do parashtrojmë një kërkesë, do bëjmë kushtimisht të thëmë një anketë me lexuesit, të marrim mendimet e tyre se si do të quhet biblioteka e Tetovës në të ardhmen. Për mendimin tim, shumë pak ka rëndësia jo, do jetë biblioteka e qytetit të tovë, sa do jetë biblioteka vetëm e qytetit, ose do jo vëndojmë një emër që do gjindët një gjithë përbashkët. Për mendimin tim, jemi në rrugë të mbarë që punat të vazhdoj si ka fillu, dhe me thonë. Ne
si institucion, do me thonë, me këto kushtet që veprojmë, do të potencojë, do me thonë, edhe gjatë gjitha emisioneve të kaluar në televizore të ndryshme, kam potencu, se ne punëm me kushte shumë minimale që i plotësojmë një bibliotekë, do me thonë. Jemi shumë kushte ekstreme, të thonë, do të potencojë edhe me numra edhe me shifra. Ne, me 4.700 deri 5.000 ledus aktiv, të dy sektorët punojnë me 200 metrë katëror. Ati është huazimi, dhënje marje librave, është sektori i katalogizimit, është i shtypit dëjtëvarë. Mund të meret me mendë, më thënë, në qëka që hapsirë të vogërë dhe të pëpërësh. E themë këtë, se në brenda ditës, në bibliotekë, do të potencoj, me përgjithsi e themë se minimum i kemi nga 3 deri në 400 vizitorë, dhe më thënë. Është diçka solide, dhe më thënë, është mirë. Po të bëjmë një krasim, tash do të marrë një krasim me bibliotekat tjera në Macedoni. E la manë është ajo universitaria e Shkupit, domethënë, që ajo është me kreta standartit evropiane, ka me 25.000 metrë katrua që funksionon me 150 punësum, a numri antarve në dalim me ne është nuk është diçka shumë drastike. Ato flasin, basë shifrave, se kanë të 9.000 antarë. Mirë po është normale për qytetit e Shkupit, se është universitare. Gjithë universitetet, gjithë studentet, frekuentojnë atë bibliotekë. Që ne kemi këtë problem. Ne me në thonë me 200 metrë katëror, kemi të 5.000, po që se këthehemi në të mbasë, po që se ne i kemi kushtet, jo sa i kanë ato, një pjesë të atyne në mendimi më është se mund të kemi edhe deri në 10.000 ledzus, se është qytet universitar, me dy universitete, me shumë shkollat mesme, që fillore nuk flasit. Mirë po, kushtet, rrethonet në kalume kanë qenë të ativa, i dim gjithë, jemi njohës të rrethoneve se si është vepru, si është punu. Mirë po, ne si staf i bibliotekës bashkë me të punësumit, mundohemi që të japim maksimumin që të ledzusin më zbërehet kjo mangësi që e kemi ne me hapsirën. Se më pak fajtor është ledzusi. Ne i duhet të jemi të knaqur që rinia e jonë vinë, në vizitojnë, ledzojnë, në këtë kohë të me thonë që është kohë internetit, e teknikës të madhe, dhe me thënë, ato mund më zvinë hitë që dhe të nga vizitojnë. Mirë për ne jemi mirë njohës, dhe me thënë, ledzuzve dhe publikisht e thëmë që ledzuzit gjitha probleme, gjitha kërkesat që i kanë lidhje me bibliotekat, me nevojët, lirisht mund t'i paraqesën ose të punësorit ati, ose të shërbimi bibliotekës, nuk është problem ku do paraqesin kërkesat. Ne jemi të hapër, dhe me thënë, me gjithë ledzusit që janë të interesumë për bibliotekën. Përmendëm ledzuesit, përmendëm antarët e bibliotekës, cilë që janë regullat e antarësimit, të në intereson të pak më te për të dini? Ta është, dhe me thënë, ne prej vitin 2005 në bibliotekë, gjithë materialin e bibliotekës e kemi futën në sistem kompjuterik, dhe me thënë, digital. Prej në 2011 kemi fillu të aplikojmë, dhe më thënë. Dhe më thënë është kretë e kompjuterizume, kretë materiali është i futut, është më dhe faqe që ledzusi mundet edhe prej në shpi të shpletoj, të shofë qëfar materiali është kemi, qëka i duhet. Ta është e regullat, dhe më thënë, regullat nuk janë diçka shumë të komplikume. Ato që janë ledzus të regullat, dhe më thënë, kanë një uri, do të potencojmë, kemi kryu atë formën, kemi një deklarat e plëcon lezusi me dëzënët e vetë edhe një formular. Nështë aty, dhe me thënë, i kemi nda nëzësit e shkollave fillore, të mes me studentë dhe kategoria tjetër, dhe me thënë, janë ato të papunit, pensioner, doktor, mësi përmend të shumë në ato. Plëcojt e formulari, registrimi, dhe me thënë, është kalendarik 365 ditë. Qmimin e kemi përdu një qmim simbolik që mos jetë të themi kushtimis që mos e këtë dhe një qmim që mos jetë hiqë. Për studentët, deri vjetë ka qenë edhe nëzënsit, ka qenë 150 denar vjetore. Ta që kemi bën një ndryshim të vogël, e kemi bën 130 denar, plus gjdo ledzus kër e merë librin, pasaj kër e këthen, është i obligu të paguj një shfridzim libri, amortizim libri, prej 5 denar në libër për periudën 15 ditë. Ba kemi mundësu ledzus dhe 15 ditë të shfridzoj librin, nëse s'mund me ledzu, mund me vazhjuar dhe 15 ditë tjera. Dhe më thonë, në fati është 30 ditë. Nuk kemi padë një problem shumë të madhë me ledzusit, dhe më thonë,
mbas statistikave që i kemi, që i ndjekim çdo ditë, është përmirësu puna me leksuesit, domethënë leksuesit janë më tregu për viteve kaluame, edhe pse në fillim me këtë sistemin e ri kishim pak probleme, mirë, por u tekalu shpejt, që leksuesit e kuptuan seriozitetin. Edhe domethënë në krahasim, të bëni krahasim domethënë viteve më herët, para 10 viteve, brenda vitit neve na ishin, na ngelshin pak thy për mesatarës, domethënë që leksuesve që i kishim 5000, 300 deri në 500 leksues nuk i ktheshin librat. Edhe ishte pak problem. Tash, të 3 vjet e fundit, numri ka ra shumë, du më thomë, me përpërtimje 1%. Prej numrit 5.000, prapë që i kemi lexues, mund një 50, të dy sektorët nuk i kthejnë librat. Jo i ka humbë, jo me dashje, se ka kthy, jo... Ka shumë nga të resa që arsye, pëse se ka kthy, du më thomë, librat. Kërimi këtu të këqështja e ka humbë librin ose e ka dëmtu, dhe më thënë, eksiston të një dënimi veçantë, për qëfar fakt ndodhë me leksues në qëfëse e ka humbë për libri? Masi është parashtru krepitje dhe do të bëj edhe një apel, kështë mi së të më këshumë drejt të leksuesit, pavarësisht e ka humbë librin, ka humbë kartelën, se në gjenë asë librin, asë kartelën, spaku në i lajmërojmë edhe me telefon, edhe me ftesa, me thirje, dhe më thë mos hezitojnë leksuesit, levin bibliotek, leta të regojnë problemin, e ka humbë, se në gjenë, ja kanë vjedhë, ka rase që edhe vjedhën e humbën, ato levin, le paraqitën se ne jemi në procedur të pregaditjes mundësive, se si do të veprojmë me këto leksues. Ne, qëllimi jonë, është që ne këto leksues, pavarësi se e ka humbë, ose e ka bënu shumë librin, nuk dum që t'i humbim si leksues. Derisa i ka qenë një herë, dyhen bibliotek, ajo si mirësa ardhë për sëri. Edhe i kisha lutë që të vinë, që ne të gjejmë një gjutë për bashkët me leksuesin, edhe do të shofim format se si do vëprojët ma andë. Ne kemi raste, nuk është numëri shumë i madhë, me 4 thirje, dhe me thëmë, me 4 vërëgje që u kemi që, edhe nuk janë paracitë. Ta shë janë faktorë të ndryshëm të sparacitë. Mirë po spaku, le ta këthejmë librin, se ka librë që kanë madhë që nuk gjendët, se po tjetë në ribotim, në botim, e kompenzëm. Mirë po ne, ka librë që nuk botohet, nuk ribotohet, shkaku se ka raste kur autorin nuk është gjallë, se si a kalon drejt autorsin që të botohet i kusht librë, dhe këshu kemi probleme mjaftë. Pa kisha bërë edhe një apel, edhe një lutje, që gjithë dhe dzuse që i kanë këto hale, ti drejtohen bibliotekës lirë shumë, pavarësisht me këtë dhe kontaktojnë. Pre të pulsumit po ashtë ati që janë në huazim, deri të ne që jemi në struktura më lartë, pa problem ledhvi se, dhe me thënë, e potencë jemi në procedur që zgjidhës këtë i problem. Pa, dëse një apel shumë i rëndësishëm edhe për të gjithë dhe leksuesit. Ndërkaj që tani në anën tjetër përveç dënimeve, nëse mund të quen të tila, ju keni edhe shumë shpërblime, qmime, dhe me thënë forma me cilët edhe i motivoni i leksuesit apo antarët i bibliotekës. Mund të përmendim disa për e tyre? Pa, ne jemi mundu, dhe me thënë, si përgjegjës, si staf i bibliotekës, shumë të mirë, janë në punën, bëjnë punën të paloshme, janë kërëjtë, dhe me thënë, të përpikët, tashë jemi në procedurë që të pregaditim edhe një anketë, ka anë e leksuesve, dhe me thënë, edhe pse nuk kemi vërejtje prej leksuesve për stafin punës, dhe me thënë, i kemi të kualifikum, pregaditët maksimalisht, mundohen që maksimum të japin prej vetë vetës për leksuesin, kërë e thaj se do bëhet edhe një anket që ato të vlerësojnë në të punësuari që mendimi personale që nuk do ketë problem, do më thënë, se gjithë leksues të kanë parë, do më thënë, rrethanat edhe se si veprëm edhe si punëm, do më thënë, unë e si udhëheqës jam i knaqët me të punësuari, do më thënë, mundohemi që të japim maksimumin për leksuesin, po të dalë të ajo që piqja se ne këto vitet e fundit jemi të punun atë që mbrenda vitit të kemi një stimulim për leksuesit. Për shembo me organizim konkursin letrar për 23 prilin, dhe përthëm dita e libri që quat. Prilin të muaj, tanë muaj është i librit, mirë pasi datë kemi marë 23 prilin që organizim konkursin letrar. Konkursin letrar
organizohet me krejt shkollat fillore të qytetit dhe rrethinës, domethënë. Pjesëmarrësit pjesëmarrësve udhërohet në simbolik, për shembull libra, diçka që të stimulim të kenë, plus edhe u jepën diploma, lëvdata, mirënjohje, domethënë i përgatitim që të jetë një stimulim për gjeneratat e reja, domethënë që ato të merren me shkrimë. Edhe ne si institucion e kemi vjet e kemi pat 50 vjet e kemi në program që në fund të vitit të shpallim në krejt lexuesit janë të rregullt. Krejt lexojnë shumë. Mirë, po ne jemi mundu që të bëjmë një klasifikim të lexuesve më të rregullt, edhe që kanë lexuar më shumë libra gjatë vitit. Këtë bëjmë zakonisht në fund të vitit, e organizojmë një organizim të vogël aty në bibliotekë me ato rrethana që i kemi që të ketë një stimulim. Edhe diçka tjetër do ta potencoj, domethënë kjo është vendim prej më lart, vendimi i qeverisë që personat me nevoja të posaçme. Edhe personat që janë me ndihmë sociale, domethënë, me atë vendimin që e ka prej qendrës për punë dhe politikë sociale, mund të vijnë në bibliotekë që regjistrimin e ka domethënë falas. Domethënë është lehtësuar kjo. Edhe shërbime të tjera do ketë pagetë. Antarësimin e ka, do me thonë, falë. A personat me nevojët posaqme që egzistojnë të tofë, ato janë të lëshumë për leruar për këtë pagesave, do me thonë, që janë në bibliotekë. Po, mënyra shumë fisnike, qëllat të dhe duhet përshëndetë. Pasado ku do pak që jemi mundu që të dalim në kra, në ndim, me mundësi që i kemi, së paku që edhe ajo kategori të simulohen të ledzojnë. Kur përmend në pak më herët çështjen e të punësuarve, gjithashtu është edhe një mënyrë për të përshëndetur, në fakt fakti që mënyra se si domethënë sillen. Unë mbaj mend që në kohën kur kam qenë domethënë shumë më e vogël, deri më sot mënyra se si ata domethënë sillen kundrejt lexuesve është një mënyrë vërtet për të përshëndetur, bile ka edhe të tillë që e kanë vërtetur pa lexuar emrin, domethënë ua mbajnë mend emrat të lexuesve të rregullt, që nuk e kanë për obligim. Tani do të pak të ndalem tek çështja tjetër që kur përmendëm pak më herët bibliotekën e Shkupit. Si keni të ndërtuara raportet ju si institucion i bibliotekës e Tetovës me bibliotekat e tjera si Motra, do thoja, brenda dhe jashtë vendit? Po, ne si institucion, do me thonë, basi në Maqedoni, kemi të nëshkru me memorandum bashkëpunimi me shumicën e bibliotekave me Maqedoni, kusht imi të thonë me krej, do me thonë, me Shkupin bashkëpunim në formën më të ngusht, me të manastirit, me të Kumanovës, do me thonë, mos i përmend tash me emra, kemi bashkëpunim, këmbejmë libra, që do të thonë edhe një lehtësim e bëjmë për lexuesit tanë, që nëse lexuesi nuk ka mundësi të shkruajë deri në Shkup të vazhdojë librat që nëse kemi në bibliotekë, ne e kemi gjetë në formën në mënyrë institucionale të bëjmë porosinë në Shkup. Anshtantari joni regjistrum të ne, me kërkesën tonë që biblioteka e Shkupit universitare të në furnizohë neve me atë libër, pasaj asirim lexuesin dhe e merë librin. Forma tjetër, i japim nëse nuk është të ne i regjistrum, duhet të shkojë deri në Shkup. Ne pa kemi mundësu i japim ka një vërtetim, që është antari jonë, me atë drejt a i mund të shkojë të shërbet në bibliotekën universitare të Shkupit, në manastir, në shtip, në veles, nuk e kemi problem. Me bibliotekat jashtë Maqedonisë, të më thonë, kemi bashkëpunim me bibliotekën e Tiranës, e Basanit, Prishtinës gjithsesi, kemi të nëshkru memorandum edhe me bibliotekën e Preshevës, mirë po rrethanat, kushtet kanë qenë të atyre që ne nuk kemi arri që ato kanë qenë të ne në vizit, kërë është bërë në shkrimi marveshjes, ne nuk endes kemi kontaktu, s'kemi qenë të ato edhe pse kemi qenë tëftuar, po shpresoj një tartë me tafër që ne të jemi edhe në Prishtinë, edhe në Preshevë, edhe në Tiranë që të si aktivitet që të organizojmë dhe të kryojmë ende bashkëpunim më të madh me këto bibliotekat. Se bibliotekat, dhe më thanë, kanë nevoj për bashkëpunim me njëna tjetërën. Dhe shkallim pak të këlegjimi. Cilët janë titujt që kohën e fundit, ose të thoja cilët janë lojët e librave që kërkohen mëse te përmi, si do mos në këtë periud të verës? Po tash, bashkë periud e verës, logaritët të neve në bibliotekë, dhe më thanë, koriku dhe gushti, që në dhënsi studentët janë në paus, në shkollore, ne nuk kemi ndonjë ndërprerje të leximit, do të thonë leximin ne kemi vërejtë sa është konstant, do të thonë ka periudha kur në këtë kohë, do të thonë këto dy muaj kemi edhe rritje të lexuesve. Tash dihet lexuesit në këtë periudhë fokusohen më shumë për relaks, do të thonë libra të
leximi të liri që në romani, libra psikologjik, Ilana është më shumë lektyrat. Tash leximi do të thonë mbas shijës, lexojnë ato. Ka një pjesë lexojnë romanet e autorëve të huaj, për shembull ta përmend Stilin, Sparks, Oshon, Orhan Pamukun. Po ka edhe prej atyre që kërkojnë të autorëve vendos, do të thonë shqiptar, që janë Kadareja, Qosja, Ben Blushit, Blendi Fevziut i kemi, edhe të autorëve tjerë që kanë botu, dhe më thënë, libra. Ne si bibliotekë jemi mundu që të furnizohemi me këto tituj të ri që botohen gjatë kësaj periudhe, që në periudhën e verës të kemi shërbim të leksuesve. Mendimi im është se puna ka shku mirë dhe jemi furnizu deri diku me tituj të ri, së në thonë me kredë, do më thonë, me tituj të ri, falë shtëpisë botuese të Albasit, që e përmend, është mëkat që këtu në Maqedoni nuk kemi shtëpi tjetër botuese të mirëfillt, që të merret me problemin, do më thonë, si është e Pala Maqedoni. Ne bashkëpunëm edhe me Vatrën, edhe me Qabejnë, me kredë, mirë po tash ato botimet që botohen Shqipëri, kushtimisht e them si obligime ka marrë Albasi që neve të na furnizojë me përkësimet e reja, botimet e reja, pasi ne si institucion nuk kemi drejt të marrim libra jashtë shtetit, pa duhet të mbrenda. Edhe jemi mundu që çdo herë jemi në trend me kohën, hap me kohën që leksuesin ta furnizojmë me botimet e reja, me përkësimet e reja që mos ndihet mungesa se është botu një libër, ju nuk e keni, dhe më thënë. Ka raste kur është prej dy aftre, mirë për jemi furnizë. Pa, flasim pak tani për leximin si dukuri, dhe më thënë, sa mendoni që të rrit lexojnë sot, mendoni që teknologjia është një sfidë në vete kundrejt leximit të librave, kështu me radhë? Po të bëjmë një krahasim, dhe më thënë, një paralele të asaj të që është teknika sot, kompjuteri, telefonat, mençot që i quajnë, gjithat tjerat, për mendimin tim, leksuesit janë në trend, dhe më thënë, lexojnë. Nuk vërre edhe një mangësi shumë e madhe, edhe pse në fillim, dhe më thënë, dhe viteve 2012-2013 kishte një ngecje, kur u përhap shumë teknika, teknologjia. Mirë po, libri është libër. Kur merët lexohet e ka të shijen për të lexuar. Ti para ekranit s'mundesh me lexuar. Kanë provu shumë njerës, e kanë testu. Nuk ka efekt, prapë leksuesit janë kthyer librit. Leksuesit këtu të ne në të tofë, edhe pse flitet shumë se nuk lexojmë si popull, unë nuk isha pajtuar me këto mendime të disa njerëzve. Lexohet, nuk ka që s'lexohet, ai që do të lexojë gjen edhe kohë, edhe mundësi, edhe krejt. Ka, lexojnë njerëzit, unë që 15 vite që jam në bibliotekë, jam i kënaqur, domethënë, me rinin që i ka, dhe më thëmë, tetova, në rësin, në krasim me qëfar kushte shkam tash, mirë lexojnë, janë të interesun, e kanë kuptu, dhe më thëmë, rëndësin e librit. Kushtimisht të them tash, a jam shumë i knasht e jo. Me këto shërbime që i bëm ne, shumë lexues vinë edhe në respektojnë edhe lexojnë, dhe më thëmë, edhe në interes, edhe kisha bërë një apel që gjithë rinia letë lexojnë, se vetëm leximi është të shpëtim, dhe më thëmë. Se pa lexim nuk ka asgjë, dhe më thëmë. Të largohë në rrugëve të këqia, shpresëm, se një të afer të ardhë, të afer. Ne si institucion dhe jemi të njëtë si institucionet tjera në Maqedoni, veç punohet, dhe më thëmë, në drejtim, ka fillu objektivit të ndërtohet, i bibliotekës dhe teatrit, për një periudhë shumë shkurt, shpresoj se do rregullohet dhe pastaj rinia do ketë kushte më solide, më të mira, që do vinë edhe në bibliotekë, do ketë leximore, do ketë kënde të ndryshme, kënde letrare, do ketë sala interneti, do më thënë që të vinë të redaksohen në bibliotekë, si janë biblioteka tjera në Maqedoni dhe rajon. Dhe kaqë për fund, cilë do t'ishte porosia apo apeli juaj, drejtuar audiencës? Si apel, si porosi, dhe më thënë edhe më herët e ceka të leksuesit, dhe më thënë, i kisha apelu që sa më shumë të leksojnë, të jenë më afër librit, të çështja tjetër, dhe më thënë, e regullimit të kushteve që veprojnë, i kisha lut, i kisha apelu,
gjitha strukturat, gjitha kompetentat, dhe më thanë, prej të subjektet politike, individ, persona, shoqata, dhe më thanë, që të kontribuojnë në çështjen e bibliotekës së Tetovës dhe teatrit, dhe më thanë, që të që është të upunu dhe ka marë të marën që të ndërtojt, që sa do ko pak që të japin kontribut që kjo të përfundojnë më s'gjën në gjysë, se është në interes të qytetit, është në interes të populatës, të gjitha gjinive, të gjitha kategorive dhe të gjitha nacionalitetet që jetojnë në Tetov, që çdo kush të jep maksimumin për ndërtimin e bibliotekës dhe teatrit, të ta potencojë domethënë komunën, subjektin politik që nga përfaqëson, subjektin politik tjetër që është në pozit, që t'im ledhi forcat bashkë se këtu çështje e bibliotekës dhe teatrit nuk është kësaj partije, është asaj partije. Kjo është interes i gjithë qytetit. Nuk ka ndamje politike këtu, po çdo kush le të jetë maksimumi që ne të punojmë për ardhmërinë e fëmijëve tanë, gjeneratave tanë të qytetit, që ato mos e ndin handicap, do më thënë, leximin. Mos gjejnë arsye se s'kemi ku të ulmi, s'kemi ku të rrim, s'kemi ku të mblidhemi. Ki është apeli që ato të merë më seriozisht, të japin kontribut më të madhë, që flasë se ato janë që janë kompetent për këtë punë. Mendimim dhe shpresa është që do bëhet, kam besim se do ta bëjnë këtë, edhe do ta marrin parasysh këtë apel që e bëjnë këtu prej në studi. Njëkohësisht ne ju jemi shumë falendëruar, zoti Murtazani, edhe për librat që sot na keni sjellur si dhuratë në emision. Faleminderit gjithashtu edhe që na ndëruat me prezencë. Faleminderit edhe për ju. Kjo ishte vetëm një simbolik që të ngjerin këtu në jetë ju në studio, sadopak që jetë një kujtim për bibliotekës për këto libra që kemi dhuruar këtu te ju. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit për ju. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin për ditën e sotme. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me pas mëngjesit.